And now, we get back to Blindy and the crew on The Morning Club on Radio Club FM 100.4. Enjoy it, people! Miqdashur, mirë se keni ardhur në program me Riona Kakeli, aktoria dhe Lulzim Zeqa, aktori, janë këtu në studio me ne për të folur pak për premierën e shfaqjes Frankenstein që ngjitet në datën 13 në skenën e Teatrit Kombëtar. Mirëmëngjes. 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 Është kënaqësi që kemi këtu në studio Riona, po më thoshë që kanë bërë prova deri në orët e para të mëngjesit. Diana shkoi deri në orën 1:30. E vërtet, se festuam edhe ditëlindjen e. A pra këtë thoni tash se ta si tregon. Po ta marrën ora 1. E vërtet. Prova të marrën ora 1. Gjysori ishte ditëlindja më saj. Ma tani i bëm një test vogël pas testit. Pas këtij do të jemi direkt në prova prap. Është okay, shkëlqyshëm, më vjen mirë që përkushtimi është i plot, por kjo është një shfaqje të cilën njerëzit e njohin. Edhe shpesh ka shfaqje të cilat njerëzit nuk e njohin, edhe duhet të shpjegojmë se çfarë është, çfarë ndodh etj etj. Po Frankensteini, ka shumë versione filma që janë bërë. Njerëzit kanë një lloj familiariteti. Si është ndryshe të vësh një shfaqje si kjo? Ndryshe sepse është era e parë që vihet Frankensteinin, e para ndryshe është era e parë që vihet në Shqipëri. Mm-hmm. Dramatizimi nga Mary Kelly, nga Mary Shelley, novela e Mary Shelley, dramatizuar nga Tim Kelly. Mm-hmm. Era e parë që lëvrohet në teatr, them mund të mos jetë edhe era e parë, më korrigjo, që vihet një dramë e zhanerit thriller. Mm-hmm. Ka një përpjekje goxha të mirë dhe serioze nga trupa dhe nga regjizori. Them që do të ketë edhe ndjekje shumë të mirë për vetë zhanerin që ka vepra edhe historinë që përcjell. Pikërisht pra, edhe për këtë do të ndalesha pak, se ka një ndoshta keq kuptim të vogël në kulturën pop. Sigur Frankensteini është diçka. Frankensteinin gjithmonë e krahasojnë me krijesën, me monstrën, Që në fakt është familja Frankenstein. Frankensteini është Viktori, është doktori fix, i cili në studimet e tij, kërkonte të gjente gjenerimin e jetës, shkoi shumë tej nga librat edhe bëri këtë krijesën. E çuditshme, por pastaj e la edhe krijesa i kthehet mbrapa, e kupton? Sepse ai nuk gjeti dashuri. Krijesa është në kërkim dashurisë. Kjo është e bukur, edhe ka edhe një lloj romantike brenda. Mm-hmm. Ka domethënë ky elementi filozofik, pra, i mundet të bëhet jeta ky, po mundohet të luaj Perëndin në një farë forme. Ka shumë në një nga domethënë themi kritikat, Viktor Frankenstein është parë si Prometeu modern, ai që krijoi, por këtu nuk kemi që vritet nga Zeusi, është krijesa që e vret këtë. Është krijesa që e vret. Krijesa e tij, pra. Krijesa e tij vret bukurën, vret nusën e tij. Çfarë është, çfarë ka qenë ndjesia jote, Riona, në këtë? Ti luan guvernante, po? Guvernante, ja. Atëherë, duke qenë se ai ka dashur ta bëj pak si, domethënë, duke qenë se jam guvernant ose shërbëtorja e shtëpisë, por guvernanti them unë vetes, domethënë është vetëm ti je guvernantja për ne, pikë baroj. Është vetëm një personazh që nuk më krijon problem, domethënë që në nismën e parë kur filluam punën, regjizori tha që nuk më krijon problem sikur të jetë një frymarrje që siç është jeta, ti ke jetën qesh ndërkohë kur të vjen ngjarja, si më thënë, tragjike. Kështu që pra ti çfarë shpreh si një element zbutës në atë? Po jam ai lubrifikues. Megjithatë, është një punë shumë e bukur, domethënë për ne që e shijojmë brenda, por absolutisht mendoj që do të jetë edhe një nga produksionet shumë të mira të teatrit kombëtar. Mhm. Domethënë se ne të dy jemi aktor teatrit kombëtar, por që më merr mendja dhe prova ka qenë të vështirë në gjithë këtë atmosferën, lajmet e gjitha ato gjërat që janë në debate kështu. Ju keni qendruar të fokusuar tek provat e kësaj shfaqjeje. Ilir Bokshi vjen nga Prishtina për ta vendosur këtë. Si është ky bashkëpunimi me regjisor që nuk janë këtu gjithkohës, po themi që sillin diçka tjetër kur vin nga teatri kosovar apo? Un nuk gjej ndryshim, un me Ilir Bokshin njihem rreth viteve 2000 në Prishtinë kur kam punuar një shfaqje me Altin Bashën. Ky është produksioni i dytë që kam me Ilirin. Edhe Riona e ka të dytin pasi bëm Edipin Mbret. Mm-hmm. Edhe rikthehet pas 7 vjetësh.
Si kemi numër apo? 2013, 2018. Edhe unë gjej një bashkëpunim super të mirë, super të mirë. Është një djalë i cili gjithçka ta bën të thjesht. Mm-hmm. Shfaqem vjen me një projekt cilin e kanë kokë. Unë edhe besoj që do kem bashkëpunime tjera me te. Edhe do të bëj një teatr të sotëm, e kupton? Teatrin e përfshirjes. Mm-hmm. Që është avantgard, po themi, është modern, është. Po, them që po, shfaqja do të ketë edhe efekte speciale me mundësitë tona të Shqipërisë. Ne jemi përpjekt, kemi edhe ca efekte speciale. Se polizoja në këtë pjesa gërsheton elemente melodramatik me ngjyrime gotike, ku tragjedia e njeriu bëhet vetë kryelartësia e tij. Natyrisht pjesa përmban edhe elemente fantastiko-shkencor dhe thriller. Dhe këtu po vrisa pak mendin, okay. Fantastiko-shkencor dhe thriller në teatrin kombëtar është rrallë. Fantastiko-shkencor kemi, domethënë, dialogjet që bëhen midis dy doktorave, u them. Se do ngjallin një anatominë e trupit. Në qartë. Ktu besoj që është bazuar. Cili është roli yt? Unë jam Henry, shoku i Viktorit, shoku i fakultetit, shoku i fëmirisë, mm-hmm. i cili vjen në shtëpinë e Viktorit pasi ai ka kaluar një krizë, për ta qetësuar dhe për ta nxjerr pak nga kjo atmosfera e zymt që depresive, ka. Depresive, po. Edhe aty merr vesh dhe Viktori i tregon që ka krijuar një krijesë njerëzore. Henry fillimisht është mosbesues, e kupton? Deri në momentin që i shfaqet krijesa dhe merr më pas kthehet Henry në tensionin e Viktorit dhe kërkon dhe ai që të krijojë, të vazhdojë të bëjë një krijesë tjetër, sepse krijesa kërkon një bashortë. Okay. Kërkon një grua. Është shumë e bukur, e kupton? Në formën e tij ai kërkon dashuri, sepse njerëzit vetëm e kanë urry, sepse ky është pak i martë. Jo, konsekuencisht nuk i përputhen eksaktësisht. Edhe kërkon njëri si vetja, po që të jetoj në lumturi, do t'ik i larg, thot. Mm-hmm. E kupton? Dhe Henri dhe Viktori përpiqen t'ja krijojnë këtë krijesë. Dashurisë. Dashurinë. Dhe këtu fillojnë pasaj problemet, po Bespitraku është krijesa, është krijesa. Do të ketë kam marrë mendja edhe grim special për këtë. E kanë shumtuar Besin për ta bërë një djalë italian. Sa pati nevojë. Giacomo që kanë gjithë po. Giacomo, se dim shumë talentuar. I jepi. Giacomo e pa Besin tha mos, nuk ka nevojë. Po kemi përdorur si shpreh këtë, ishte shumë mirë Besi. E kemi thënë dhe vetë aty. Po, do të thënë ajo maska që ka, që është bërë për Besin, sipas është fytyra e tij e transformuar. E kuptoj, e kuptoj, sigurisht bën pjesë. Këtë t'ia lëm publikut ta shohë. Si ja keni kaluar në provat? Në këtë ndjesinë domethënë gjëja që se un kam përshtypjen. Ore, përgjithësimi është që gjithë aktorët kur vinë kemi kaluar shumë mirë me njëri. Jo, mirë. Është punë e lodhshme, por kjo nuk ka interes, un them që nuk ka në interes shumë të madh për publikun. Jo, në kuptimin e kësaj. Në kuptimin e, sepse mendoj që në provat. Kjo është puna jonë në fund. Merret një ndjesi se çfarë shfaqje do jetë. Po abstragoj un tani që domethën ajo kimia që formohet, mënyra se si funksionon e gjitha gjërat, si një parathënie. Që kur mora tekstin në dorë mendova që shfaqja do jetë e mirë, sepse teksti është shumë i mirë, dramatizimi është shumë i mirë, regjizori është shumë i mirë. Skenografi ishte shumë i mirë, edhe bashkëpunëtorët e Ilirit janë shumë të mirë dhe un kisha një lloj sigurie. Edhe puna e tregoj, pardje për shkakun ne kemi bë lidhjen e parë, edhe domethën un edhe pse luaj brenda kur isha në xhepat e skenës duke pa skena të ndryshme, pata emocion. Ka një muzikë shumë të mirë shfaqja. Shumë të mirë, kostume shumë të mira. Edhe them që kemi bërë një punë serioze dhe njerëzit jam shumë i sigurt që do kënaqen. Super. Me aktorët Helidon Fino, Besmir Bitraku, Lulzim Zeqa, që është këtu në studio me ne, Yll Kamujo, Klea Huta, Gent Azizi, Eriona Kakeli dhe Niada Salia, si gjithashtu. Gjithë emrat të njohur edhe aktiv në skenën e teatrit tani. Kështu që po themi kastit duket i formuar mirë, edhe njerëz që nuk po, është një grup goxha i mirë. Energjia është pozitive. Kemi gjithashtu skenografia është e Petrit Bakallit, për ta përmendur këtu. Shkëlzen Berisha ka bërë përkthimin. Ves Kraja është kostumografia dhe muzika që ti përmendë që shumë e mirë është nga Art Lokaj. Asistent regjizore është Algi Aga dhe pasaj maska është bërë nga Giacomo Tomasini. Ska problem se të gjithë e njohin si Giacomo. Premiera do të jetë në datën 13 ora 19. Okay. Teatr Kombëtar.
Teatri Kombëtar. E janë teatër është edhe thirrja. Unë ju falenderoj shumë për kohën sot mëngjes. Erjona Kakeli miqdashur në rolin e guvernantes së Frankensteinit që pritet të ngjitet në skenën e Teatrit Kombëtar dhe Lulzim Zeqa i cili do të bëj mikun e Viktorit Henrin. Ne do të kthehemi mbas pak në mëngjesit. Shumë sukses, ne do vim ta shikojmë patjetër. Faleminderit. Ju presim që do të shihemi në teatër. Kthehemi mbas pak. Klubi mëngjesit.